Grupimet e katolikëve dhe veteranëve në Poloni po protestojnë kundër një koncerti të Madonës për shkak se ai qëllon me përvjetorin e revoltës të Varshavës. Disa prej tyre i kanë kërkuar edhe atyre personave që kanë bler bileta që ta bojkotojnë eventin e së mërkurës, i cili përkon me 68 vjetorin e fillimit të revoltës kundër pushtimit nazist në qytet. Organizatorët e koncertit kanë rënd akord të shfaqin një klip të shkurtër në lidhje me ngjarjet e vitit 1944 për para koncertit. Çdo vit polakët përkujtojnë 200.000 jetët e humbura gjatë revoltës. Sipas organizatorëve, më shumë se 50.000 njerëz kanë firmosur në një memorandum të quajtur Mos shkoni në koncertin e Madonës. Kundër janë deklaruar edhe grupimet katolike, me argumentin se këngëtarja ka fyer fen dhe besimin e tyre përmes veprimeve të saj në skenë, ndërsa promovon pornografinë dhe devijimin seksual. Kjo është problematika më e fundit që shoqëron këngëtaren kontroverse gjatë turneve të saj në Europë.